Mbyll syt ngadalë dhe lejo veten të pushosh. Nuk ka asgjë që duhet të bësh tani, asgjë që duhet të mbash mend, asgjë që duhet të zgjidhesh. Ekziston vetëm kjo çast e qetë, kjo frymëmarrje e lehtë, dhe zëri i butë që të shoqëron drejt një vendi shumë të qetë, shumë të sigurt, shumë të ngrohtë. Imagjino se po ecën ngadalë nëpër një shteg të ngushtë pylli. Shtegu është i butë nën këmbët e tua, i mbuluar me gjethe të vjetra dhe mushk jeshil, si një qilim i natyrës që ka qenë aty gjithmonë, duke pritur pikërisht ty. Hapi yt është i lehtë, pothuajse i heshtur. Çdo hap që bën, ndjen si toka e merr pak të ngarkuarën e ditës, pak lodhjen, pak shqetësimet, dhe ato mbeten aty, në tokë, të shpërndara në rrënjët e pemëve, ku nuk mund të të shqetësojnë më. Pemët rreth teje janë të larta dhe të qëndrueshme. Trunqet e tyre janë të trash, të errët nga lagështia e pyllit, dhe degët e tyre lart në qiell janë të gërshetuara njëra me tjetrën, duke krijuar një tendë të gjelbër të hollë. Drita e diellit, e butë dhe e artë, depërton mes gjetheve si rrezet e holla të aurës, dhe ato bëjnë pikërisht atë gjë që drita e artë di ta bëjë. Japin ngjyrë çdo gjëje, duke e bërë pyllin të duket si një vend nga një ëndër shumë e ëmbël. Dëgjo me kujdes. Ekziston një tingull i lehtë, shumë i hershëm, pothuajse i fshehur midis gjërave të tjera. Është zëri i gjetheve duke u lëkundur, jo me shpejtësi, jo me forcë, me gjë të butë e të ngadalt, si frymëmarrja e pyllit. Fladiti kalon mes degëve, dhe çdo gjethe lëviz pak, vetëm pak, duke bërë një tingull si ai i faqeve të librit kur i kthesh natë vonë, kur gjithçka është e qetë, dhe ti je i sigurt dhe i rehatshëm. Ndjen erën e pyllit. Është e lagësht, e freskët, me aromë të tokës të butë dhe të bimëve. Ka diçka të thellë dhe të vjetër në atë erë, diçka që e njeh trupi yt instinktivisht, diçka që të thotë, ky është vendi sigurt, mund të pushosh, dhe trupi yt dëgjon. Shpatullat zbresin pak, nofulla lirohet, frymëmarrja bëhet pak më e thellë, pak më e ngadalt. Vazhdon të ecësh pa nxitim. Shtegu drejtohet pak poshtë, ka një lugim të vogël. Ndjen se toka ndryshon nën këmbë, bëhet pak më e butë, pak më e lagësht. Rreth e rrotull teje, bimësia bëhet më e dendur. Lulëzime të vogla blu dhe violet shfaqen midis gjetheve, kaq të vogla nga fe dhe guri të bardhë, të rregulluar nga natyra në mënyra që njeriu nuk do t'i planifikonte kurrë, por që duken sikur janë pikërisht ku duhet. Ulesh ngadalë afër brigjeve. Bari nën ty është i butë si një jastëk i vjetër i njohur. Toka ndihet e ngrohtë, pavarësisht lagështisë së pyllit, si nëse dielli ka ruajtur ngrohtësinë e vet pikërisht aty për ty. Mbështetesh pak dhe ndjen si trupi yt bie pak, lirohet pak, lejohet të jetë i rënd ashtu si duhet kur pushon. Uji kalon afër teje, dëgjon çdo gurgullim, çdo prekje të ujit me gurin, çdo vorbull të vogël kur rrjedha ndryshon drejtim. Lumi nuk nxiton, ai ka kohën e vet, ritmin e vet, dhe ai ritëm është pikërisht ai që ke nevojë ta dëgjosh tani. Të vazhdueshëm, të qetë, të sigurt, gjithmonë aty. Mbyll syt pak më fort dhe lejo zërin e lumit të mbush mendjen tënde. Nuk ka mendime të tjera tani, vetëm ujë, vetëm ai tingull i bardhë, i pastër, që lën gjithçka tjetër pas. Frymëmarrja jote ndjekon ritmin e lumit. Frymën brenda ngadalë, frym jashtë ngadalë. Brenda, jashtë.
dhe çdo herë që nxjerr frymë, ndjen si trupi yt bie pak më poshtë, pak më thellë në barë, pak më afër gjumit. Qielli mbi ty i dukshëm mes hapësirave mes degëve ka filluar të ndryshojë ngjyrë. Bluja e pasdit bëhet pak më e thellë, me nota vjollc dhe portokalli shumë të buta, shumë të largëta. Nuk ka nxitim. Dita shkon ngadalë, sikur edhe ajo di që tani është koha e pushimit. Dhe ti qëndron aty, të bregjet e lumit, me spemëve, në qiellin që ndryshon ngadalë, dhe ndjen diçka të rrallë dhe shumë të çmueshme, qetësinë e vërtet, jo mungesën e zhurmës, por praninë e paqes. Lumi vazhdon të rrjedh. Tingujt e tij janë si një këndje vjetër që nuk ka nevojë për fjalë, sepse kuptimi i saj është i qartë pa to. Çdo gurgullim tregon diçka, se uji është gjithmonë në lëvizje, por gjithmonë i qetë, se natyra ka ritmin e vet, dhe ai ritëm nuk nxiton, nuk von, nuk shqetësohet. Ai ekziston, pikërisht ashtu, i plot dhe i mjaftueshëm. Ndërkohë që dëgjon, vëre diçka tjetër. Është frymëmarrja e pyllit rrotull teje. Nuk është vetëm era, nuk është vetëm lëvizja e gjetheve, është diçka më e gjerë, si rrahja e zemrës së diçkaje të madhe dhe të vjetër, diçka që ka qenë aty shumë kohë para teje dhe do të jetë aty shumë kohë pas teje. Dhe kjo mendim, në vend se të bëj frikë, sjell qetësi të thellë, sepse kuptojmë se jemi pjesë e diçkaje shumë më të madhe se sa shqetësimet tona të vogla të ditës. Gjethet e pemëve reflektojnë pak dritën e fundit të ditës. Janë jeshile ende, por me nota ari, dhe aty këtu ka ndonjë gjethe që ka filluar të ngjyroset, pak portokalli, pak kafe, pa e ditur ende plotësisht çfarë do të bëhet. Ajo gjethe vazhdon të lëviz lehtë, e qetë, pa u shqetësuar nga transformimi i vet. Shikon lumit, sipërfaqja e tij pasqyron paksa pemët rrotull, si një pasqyrë e brisht dhe e lëkundur. Kur fryn flati, pasqyra fyhet në mijëra copëza të vogla dridhërice, dhe pastaj, kur erza pushon, kthehet ngadalë në tërësi, sikur lumit i duhen disa sekonda të nga diku larg, dëgjon tingullin e një shiu shumë të largët. Jo këtu, jo afër, por diku tjetër, mes maleve. Shiu bie i butë dhe pa nxitim. Dhe edhe pse nuk e sheh, e imagjinon. Pikat e shiut duke rënë mbi gjethe, duke krijuar tingullin e mira prekjeve shumë të lehta njëkohësisht, si muzikë perkutive e natyrës. Toka duke e thithur ujin me dëshirë, duke u freskuar, duke u zgjuar pas tatësirës. Dhe pastaj, imagjinon se ai shi po afrohet ngadalë, jo me stuhi, jo me vettima, thjesht po ecën ngadalë, si një vizitor i mirëpritur, mbi luginat dhe kodrat, duke u afruar me ritmin e vet të qetë. Ndjen erën e tij para se të mbërrijë, ajo erë shumë karakteristike kur shiu prek tokën e thatë, petrikhor, e thellë dhe ëmbël, si nëse toka vet po kënaqet. Shiu arrin, fillimisht vetëm disa pika të ralla, duke rënë mbi gjethe, mbi ujin e lumit, mbi barë. Çdo pikë bën tingullin e vet të vogël, unikalin e vet. Pastaj pak e pak, pikat bëhen më shumë, jo shumë, por mjaftueshëm. Shiu është i butë dhe i njëtrajtshëm, si një zë i ullët dhe konstant, si bezdisja e zhurmës e bardhë që mbyt gjithçka tjetër. Ti rri aty nën pemë, ku gjethet e dendura të mbrojnë nga shumica e pikave. Ndjen her pas here pikën e freskët mbi faqe, mbi duar, dhe ajo ndihet si bekimi i natyrës, i freskët dhe i pastër. Shiu mbi lum krijon topa të vegjël të ujit, kur pikat e shiut takojnë ujin e lumit dhe kërcejnë për një moment,
para se të bashkohen me të. Mbyll sytë dhe dëgjon. Dëgjon vetëm tingujt, shiun mbi gjethe, shiun mbi lumë, gurgullimën e ujit, erën e lehtë me spemve, zërin e largët të ndonjë zogut që këndon edhe në shi, si të mos i interesonte fare. Tërë kjo muzik natyrore mbush hapësirën në rrotull teje dhe të mbush edhe ty, ngadalë dhe plotësisht. Dhe ato mendime të ditës, ato sende të vogla që shqetësonin, ato pyetje pa përgjigje, ato gjëra që duhej bërë por nuk u bën, pak nga pak bëhen shumë larg, shumë të vogla, shumë të paqëndrueshme, si tymusi holl mes shiut. Shiu i lan, i freskon, i zbeh derisa nuk qëndrojnë dot. Ndërkohë, trupi yt është bërë i rënd dhe i ngrohtë njëkohësisht. Kjo është ajo ndjesia e ëmbël, kur muskujt kanë lëshuar tensionin e tyre, dhe çdo palë bëhet pak më e lirshme, pak më e gjerë, pak më e relaksuar. Duart tua janë të buta nën barë, këmbët janë të qeta, fryma jote është e ngadalt dhe e thellë, si frymarrja e dikujt që është pothuajse duke fjetur. Pothuajse, por jo ende, sepse ka ende shumë bukuri për të parë, shumë tinguj për të dëgjuar, shumë qetësi për të shijuar. Dhe kjo është mirë, nuk ke nxitim. Gjumi do të vijë, i butë dhe i sigurt, pikërisht kur ti do të jesh gati. Tani, thjesht qëndro. Shiu ka filluar të qetësohet ngadalë. Pikat janë bërë sërish më të ralla, më të lehta, si nëse shiu po ler dorë, ngadalë, po tërhiqet me hapa të qetë si kishte ardhur. Gjethet, të rënduara nga lagështia, janë bërë edhe më jeshile, me ngjyrë të gjallë dhe të pasur, si nëse shiu u ka dhënë atyre ngjyrën e tyre të vërtet. Lumi tani ka pak më shumë. Pylli pas shiut ka erë të ndryshme. Është e pastër dhe e thellë, me aromë të bimëve të lagta, të lëvores së pemëve, të tokës së freskët. Çdo frymëmarrje e thellë sjell diçka shumë të vjetër dhe shumë të mirë. Erën e botës pas shiut, kur gjithçka duket e rilindur dhe e freskuar. Larg mbi majat e pemëve, rrethet e mjegullës fillojnë të formohen. Jo mjegull e dendur, jo mjegull që fsheh gjithçka, por prethat e holla, pothuajse transparente të avullit, që dalin ngadalë nga gjethet dhe ngjiten lart si frymëmarrja e pyllit. Ato lëvizin ngadalë, me elegancë, duke u kthyer e dredhur në formave të ndryshme, dhe pastaj duke u shpërndar, duke u bërë pjesë e ajrit. Ndjen se edhe ti mund të bëhesh pak si ajo mjegull, pak e lehtë, pak transparente, pak e çliruar nga graviteti i shqetësimeve. Kjo ndjesi është e ëmbël, pothuajse ëndrimore, dhe trupi yt e mirëpret me të tërë qëllimet e tij. Bari nën ty ka thithur pak ujë të shiut dhe ka erë jeshile dhe të freskët. Ndjen lagështinë e lehtë të tij në duar, jo të pakëndshme, por si kujtesë e qetë se jeni aty, se kjo është reale, se kjo paqe është e vërtetë. Edhe zogjt e po kthehen. Pas shiut, pylli bëhet i gjallë sërish me zëra. Disa zogjë thithkëllin lart pemëve, duke tundur ujin e shiut nga pendët e tyre. Të tjerë kërkojnë ushqim me zbimve të lagta. Një i madh qëndron mbi një deg afër teje, duke shikuar lumit, i qetë dhe i kënaqur. Ai nuk ka nxitim, edhe ai di diçka për qetësinë. Qielli mbi ty ka ndryshuar plotësisht tani. Ato re të lehta të shiut po largohen ngadalë, dhe pas tyre shfaqet diçka e mrekullueshme. Qielli violet dhe portokalli, me shtresa ngjyrash që ndryshojnë çdo moment, si pikturë gjallë e bërë pikërisht tani, pikërisht për ty. Nuk ka dy çaste një lloj, nuk do t'jetë kurrë saktësisht kjo ngjyrë sërish, dhe kjo e bën edhe më të çmueshme. Dielli, i fshehur pas maleve, hedh rrezet e fundit të ditës mbi re dhe qiell,
dhe ato marrin ngjyrë si guri i mollës, si bakri i vjetër, si flamba e largët, dhe pastaj ngadalë, edhe ato zbehin, edhe ato kalojnë, edhe ato lën vend për diçka tjetër. Hëna, e hollë si rufeja e flokut, shfaqet herët mbi majat e pemëve. Ajo është pothuajse transparente, si gdhendur me mjet shumë të hollë në cipën blu të qiellit, pakës si ëndrim, pakës si premtim. Ajo qëndron aty e qetë, pa ushtyrë, pa nxitim. Dhe ti e shikon, dhe zemra jote ndjen diçka të ëmbël dhe pa emër, ndjesia se gjithçka është mirë, se gjithçka është pikërisht siç duhet të jetë. Nata po uji i lumit pasqyron yjet. Kur shikon poshtë, sheh yjet duke dridhëritur në sipërfaqen e tij të lehtë. Pastaj, fladiti kalon dhe yjet thyhen dhe riforcohen, si gjë e gjës vizuale shumë e rehatshme dhe e qetë. Pylli ka bërë heshtje. Zërat e ditës kanë pushuar. Ndër zogjt kanë gjetur strehën e tyre mes degëve, nën gjethe, larg erës. Vetëm ndonjë insekt nate fillon të dëgjohet, i largët dhe i njëtrajtshëm, si violin shumë e heshtur e natës. Ky tingull i insekteve është shumë i vjetër. Njeriu e ka dëgjuar gjithmonë kur është ulur natës në qiell e hapur, dhe ato kanë qenë gjithmonë aty, duke i thënë: nata ka ardhur, është e sigurt, mund të pushosh tani. Ndjen si ajri ka bërë pak të freskët, jo i ftohtë, jo i pakëndshëm, thjesht freskia e natës. Ajo ndjesi e pastër kur i merr frym thellë dhe ajri mbush mushkërit, i pastër dhe i lirë, dhe nxjerr frym ngadalë, dhe me frymën del edhe pak nga lodhja e fundit. Bari nën ty është thar pak tani, pas shiut, dhe ndihet edhe më i butë se para. Trupi yt shtrihet me rehat, i rënd dhe i qetë, si diçka që ka gjetur vendin ku i takon të jetë. Krahët janë të qeta anash, syt janë mbyllur plotësisht tani, ose pothuajse, dhe pas tyre ekziston vetëm errësira e lehtë dhe e rehatshme. Hëna tani kanë gjitur pak lartë. Ajo ndriçon pyllun me dritën e saj të bardhë dhe të ftohtë, që bën çdo gjë të duket si argjend. Gjethet duken si letra të holla metalike. Uji i lumit rrjedh si shirita argjendi. Edhe barrat nën ty, të shkëlqyera pak nga drita e hënës, kanë diçka magjike dhe të qetë. Drita e hënës nuk nxeh. Ajo thjesht ndriçon, si kujtesë e butë se edhe në errësirë ka dritë, edhe në natën e thellë ekziston bukuria, dhe kjo dritë e ftohtë dhe e qetë të mbështjell ngadalë, të mbron, të qetëson. Ndërkohë, frymmarrja jote ka bërë e qetë si frymmarrja e fëmijës kur fle. Nuk ka tension, nuk ka shpejtësi, vetëm ritmi i thellë dhe i sigurt i trupit tënd që bën atë gjë që dita bëj kur e lë të jetë i lirë. Edhe mendja ka bërë e qetë. Ato mendime që rrotullonin gjatë ditës, ato pyetje, ato shqetësime, tani janë si mjegulla e largët që ke parë më herët mbi pemë. Ekzistojnë diku, por janë shumë largë dhe shumë transparente për t'u shqetësuar. Tani ka vetëm këtë. Shtegu i imagjinuar të çon nëpër një fushë të vogël. Fushë e mbuluar me barë të gjatë, me lule të vogla, të bardha dhe blu, dhe vjollc, të shpërndara si yje të rënë në tokë. Lule kuqe të egra, të kuqe si pikat e gëzimit, nuk nevojiten fare, por janë aty, si dhurata të papritura të gëzimit. Ecën ngadalë në përbar, dhe ndjen si ai prek kyçin e këmbëve. I njom pak nga vesa e mëngjesit të kaluar që ende qëndron diku te rrënja e tij. Lulet tundohen lehtë kur kalon, si vali vogël i bardhë dhe vjollc, dhe kthehen sërish në pozicionin e tyre pa u shqetësuar fare.
Fusha të jep ndjesin e hapësirës. Pasi ke qenë mes pemëve, mes gjitha saj dendësie dhe ngjyrës jeshile, fusha të jep ajër. Qielli mbi të është i plot dhe i madh, dhe yjet janë edhe më shumë këtu, pa pemë që i mbulojnë, pa asgjë mes teje dhe qiellit të madh. Qëndron pak dhe shikon lart. Shikon yjet. Ata shkëlqejnë me intensitete të ndryshme, disa të qetë dhe konstant, disa duke dridhur lehtë, si nëse ata gjithashtu marrin frymë. Disa janë të izoluar, vetëm dhe të ndritshëm. Të tjerë janë të grumbulluar, duke formuar figura fillane që imagjinata jote i plotson ngadalë. Dhe pastaj e sheh, larg, shumë larg, ylli i rënë, një vije hollë e dritës që kalon qiellin për një moment dhe zhduket. Aq e shpejt, aq e bukur, aq e papërsëritshme. Dhe ty të vjen të qeshësh ngadalë, vetëm pak, me atë gëzim të qetë, kur diçka e bukur ndodh papritur. Mbre, si e bukur ishte kjo? Si e bukur është bota kur je i qetë dhe vëren gjëra të tilla. Shtrihesh ngadalë mbi barin e fushës. Bari ndihet ndryshe nga ai i pyllit, pak më i ashpër, pak më i zhurmshëm kur lëviz. Por edhe ky ka butësinë e vet. Dhe nën ty, toka është e ngrohtë dhe i qëndrueshme, si gjithmonë. Yjet mbi ty janë të gjitha ty. Miliona, miliarda, të largët dhe të afërt, të vjetër dhe ndoshta të rinj, të gjallë dhe ndoshta tashmë të shuarur, por drita e tyre ende duke udhëtuar drejt teje në përhapësirën e pafund. Dhe ti i shikon dhe ndjen ato, dhe ndjen diçka të vogël dhe të madhe njëkohësisht, diçka të çuditshme dhe të rehatshme, kuptimin se jeni pikë e vogël dhe e çmueshme në tërë këtë madhështi të qetë. Frymëmarrja jote është bërë edhe më e ngadalt tani. Çdo frymëmarrje bie thellë, mbush çdo cep të gjoksit, dhe pastaj del ngadalë, duke çuar me vete pak nga tensioni. Ndije ari. Imagjino tingullin e valeve të vogla duke arritur bregdet, duke gjëmuar pak mbi rëra, duke nxjerrë zhurmën e tyre të bardhë dhe të qetë, pastaj tërhiqur sërisht, pastaj duke ardhur sërisht. Valët nuk nxitojnë, ato kanë ardhur gjithmonë dhe do të vinë gjithmonë, dhe ritmi i tyre nuk ndryshon. Vjen vala, prek bregdetin, kthehet. Vjen vala, prek bregdetin, kthehet. Si frymëmarrja e oqeanit të madh, i matur dhe i qetë, i sigurt dhe i paqëndrueshëm. Ndërkohë, nën qiellin e yjeve, trupi yt ka gjetur ritmin e tij të natyrshëm. Nuk ka asgjë artificial tani, asgjë të forcuar, asgjë të kontrolluar. Vetëm trupi, i lirë dhe i qetë, duke bërë atë gjë që di ta bëj, duke pushuar. Mos harro, nuk ka nevojë të qëndrosh zgjuar, nuk ka nevojë të ndiqësh çdo fjalë, çdo tingull. Lejo mendjen të rrjedh, si uji i lumit, si valët e detit. Lejo mendjen të rrjedh drejt gjumit, nëse kjo është ajo që trupi yt dëshiron. Gjumi është i mirë, gjumi është shëruese, gjumi është ai vend i sigurt dhe i qetë, ku shkojmë çdo natë dhe kthehemi pak të rinovuar. Nëse syt janë mbyllur, lëri mbyllur. Nëse mendja ka filluar të rrjedh drejt imazheve të paqarta dhe të ëndrrimore, leje ata. Ato imazhe janë mirë. Ato janë ura midis zgjimit dhe gjumit, dhe janë shumë të bukura nëse u lejon të qëndrojnë pak. Shtrihu, lëshoje gjithçka. Ekziston një fushë tjetër, shumë larg, mes maleve. Atje
të bësh pak si vend fshati i vjetër, me shtëpi guri dhe oxhaqe që nxjerrin tym të hollë, të bardhë, në natën e qetë. Dritat e tyre janë pak të verdha dhe të ngrohta, si sytë e të dashurit kur të presin. Në atë fshat imagjinar nuk ka zhurmë, ka vetëm heshtjen e natës dhe her pas here zërin e largët të ajrit me spemve dhe tingullin e ujit nga ndonjë krua alumi vogël afër. Ka erën e druve duke djegur, arome ngrohtë dhe e ëmbël, e thellë dhe e njohur, si kujtim nga fëmijëria kur bota dukej e thjeshtë dhe e sigurt. Ndërkohë, larg atij fshati imagjinar ekziston mali i madh, i vjetër, i qetë, me maja të mbuluara nga bore të her pas hershme, me shpate të mbuluara nga pyjet, me gropa ku lindin burimet. Mali ka qenë aty gjithmonë. Ai di të pres, ai di të qëndroj, ai di të jetë i madh dhe i qetë njëkohësisht. Edhe ti di të qëndrosh, edhe ti. Malet në re janë të errët dhe të qetë. Ato bëjnë horizont të errët kundrejt qiellit me yje. Dhe ky kontrast, errësira e maleve dhe drita e yjeve, është bukuri e thjeshtë dhe e thellë, pa fjalë, pa shpjegim. Kthehu pak te lumi, kthehu te zëri i tij, i vazhdueshëm dhe i qetë, sepse ai ka qenë aty gjithë kohën, duke pritur. Lumi nuk iku askund, uji vazhdon të rrjedh, natë e ditë, pa ndryshim, pa ndalë, pa lodhje. Dëgjo zërin e tij tani, dëgjo me vesh të mbyllur, me sy të mbyllur, dëgjo vetëm atë tingull, gurgulimën e ujit mbi gur, ritmin e tij të lirë dhe të vazhdueshëm. Nuk ka asgjë tjetër tani, vetëm ujë. Mendja jote fillon të ndjek ujin. Imagjino se udhëton ngadalë bashkë me ujin, duke rrjedhur lehtë, pa rezistencë, duke kaluar nëpër gur dhe në ndeg të ulura, duke ndriçuar pak nga hëna sa herë kalon nëpër hapësirat e hapura. Uji nuk shqetësohet për asgjë. Ai kalon nëpër gjithçka, rreth çdo pengese, gjen gjithmonë rrugën, nuk lufton, nuk detyrohet, thjesht rrjedh. Dhe kjo mënyrë e ujit është mësimet më e vjetër e natyrës, se rruga e lehtë, rruga e butë, rruga pa rezistencë, shpesh është rruga e vetme që na çon drejt. Imagjino se ti je uji për një moment, i lehtë, i lëvizshëm, i qetë. Nuk ke formë të ngurtë, nuk ke kufi të ashpër, ke vetëm lëvizjen e butë të vazhdueshme të qetë. Dhe kjo ndjesi e ujit, kjo lirshmëri e tij, fillon të kalojë ngadalë nëpër trupin tënd, duke liruar çdo ngjyrë, çdo tension, çdo pjesë të mbajtur. Ndjej si lirohen duart, ndjej si lirohen shpatullat, ndjej si lirohet nofulla, thyti, veshët, balli. Çdo pjesë e fytyrës tënde lirohet pak, thjesht pak, dhe kjo është mjaftueshëm. Liro edhe mendjen, liro edhe ato mendime të fundit që rrin ende si fletë të fundit guri mbi ujë. Lëri të rrjedhin, si gjithçka tjetër rrjedh në këtë natë të qetë. Nata është thelluar tani. Qielli është bërë errët si kadeve, me yje të shtrindshëm mbi të qetë dhe të palëvizshëm, ose ndoshta lëvizin shumë ngadalë, shumë ngadalë, derisa nuk e sheh dot. Por kjo nuk ka rëndësi. Ato janë aty. Ato do t'jenë aty kur të zgjohesh. Ato do t'jenë aty edhe nesër natë. Yjet janë besnik. Hëna tani ka ndriçuar pyllin plotësisht. Gjethet e drurve shkëlqejnë me dritën e saj të bardhë dhe të ftohtë. Gjatë gjithë ditës dhe tani ta jep ty, çaltueshëm, pa kushte, vetëm sepse ti je aty dhe ke nevojë. Trupi yt ka pranuar këtë dhuratë. Është ngrohur pak mbi ngrohtësinë natyrale të vet. Dhe kjo ngrohtësi e dyfisht është si mbulesë e padukshme, e ëmbël dhe e sigurt. Ndjen se ke mbulesën e natyrës rrotull teje.
dhe kjo të bon të ndihesh shumë, shumë mirë. Nuk ke frikë nga asgjë nuk të kanos, asgjë nuk vjen. Ka vetëm natën e qetë, pylli, yjet, hëna, toka e ngrohtë dhe frymëmarrja jote e ngadalt. Frymëmarrja jote, dëgjo frymëmarrjen tënde. Ajo është tingull më i afërt i mundshëm, tingulli i jetës tënde, ritmi i trupit tënd. Hyr dal, i qetë dhe i rregullt, si rrahja e zemrës, si valët, si çdo gjë tjetër e qetë në natyrë. Ka një lëndin diku mes pyllit, e fshehur mirë nga sytë e huaj, por ty e di si të shkosh atje. Shtegu drejt saj është i ngushtë, mes rrënjve të trasha dhe gurve të mbuluar me myshk, dhe duhet të ecësh ngadalë dhe me vëmendje, por ecja e ngadalt është pikërisht ajo që dëshiron tani. Lëndina zbulohesh pas kthesës së fundit. Është e vogël, pothuajse rrethore, e mbuluar me barë të butë dhe lule të mëdha. Pemët rreth saj janë të larta dhe të ngushta, si gardhi gjallë dhe i natyrshëm, duke e mbrojtur nga era dhe shqetësimet. Por qielli mbi lëndinë është plotësisht i hapur dhe yjet janë aty, të plotë dhe të ndritshëm, si askund tjetër. Ulesh në mes të lëndinës, bari është i butë si pendët, shumë i butë, dhe ti shtrihesh ngadalë, shpina mbi tokë, fytyrë lart drejt qiellit, dhe aty sheh gjithçka, yjet e mëdhenj dhe të vegjël, hënën që ka kaluar pak anash, por ende ndriçon, mjegullën e hëllë të yjeve të dendur, si rrip i bardhë në përqiell. Kjo bukuri ta mbush syrin dhe zemrën. Nuk ka asnjë mendim, ka vetëm bukuria, ka vetëm kjo pamje e qiellit të natës, i plot dhe i pafund dhe i lirë. Trupi yt është bërë shumë i rënd tani, rëndësi e mirë, rëndësi e gjumit, si plumbi ëmbël në përgjymtyr. Nuk mund ta ngresh dorën nëse do, nuk ke dëshirë. Dora është aty ku duhet të jetë, pranë trupit, e qetë dhe e lehtë. Syt janë mbyllur, ose pothuajse, pamja e fundit janë yjet, duke u zbehur pak, duke u mbuluar pak nga qepaldat e tua, derisa mbeten vetëm pika të vogla drite pas syve të mbyllur, dhe ato pika, ngadal, edhe ato shuhen. Ekziston vendi me zgjimit dhe gjumit, vend shumë i ëmbël dhe i ngrohtë, ku mendimi ka liruar, por trupi ende ndjen. Aty mund të dëgjosh tingujt nga jashtë, por ata janë larg, si nga botat, ndoshta sheh diçka. Ngjyra të lehta, forma të paqarta, vende të njohura ose tërësisht të panjohura. Gjithçka është mirë, gjithçka është i lejuar. Nuk ka asgjë të gabuar apo të frikshme aty. Ndoshta dëgjon diçka, zërin e ujit, tingullin e gjetheve, muzikë shumë të heshtur nga larg. Edhe kjo është mirë. Edhe kjo është pjesë e rrugës drejt gjumit. Ndoshta ndjen diçka, ngrohtësinë, lehtësinë, ndjesën e rënjes shumë të butë. Edhe ajo është mirë. Ajo rënje ndoshta sheh diçka. Ngjyra të lehta, forma të paqarta, vende të njohura ose tërësisht të panjohura. Gjithçka është mirë. Gjithçka është i lejuar. Nuk ka asgjë të gabuar apo të frikshme aty. Ndoshta dëgjon diçka, zërin e ujit, tingullin e gjetheve, muzikë shumë të heshtur nga larg. Edhe kjo është mirë. Edhe kjo është pjesë e rrugës drejt gjumit. Ndoshta ndjen diçka, ngrohtësinë, lehtësinë, ndjesën e rënjes shumë të butë. Edhe ajo është mirë. Ajo rënje e ëmbël, kur trupi lirohet plotësisht dhe lë veten të bie ngadalë drejt gjumit, është një nga ndjenjat më të çmueshme të mundshme.
Lejo veten të bjerë. Nuk ka asgjë që të mbaj, nuk ka asgjë që të pengoj. Ka vetëm gjumi, i ngrohtë dhe i mirë, duke pritur. Lumi rrjedh ende, edhe kur ti fle, lumi rrjedh. Edhe kur yjet zbehen para agimit, lumi vazhdon. Edhe kur bota e re fillon, lumi është aty, i njëjtë dhe i ndryshëm, i vazhdueshëm dhe i gjallë. Ka diçka qetësuese thellësisht në vazhdimsinë e lumit, se pavarësisht çfarë ndodh në jetën tënde, pavarësisht ditëve të mira dhe atyre të vështira, pavarësisht momenteve të gëzimit dhe atyre të lodhjes, ka gjëra që vazhdojnë. Dielli lind, zogjt këndojnë, uji rrjedh, toka qëndron, dhe edhe ti vazhdon. Edhe ty nesër do të jesh aty, pak më i pushuar, pak më i qetë, pak më i ri, fal kësaj nate të ëmbël dhe kësaj heshtjeje të qetë. Por tani nuk ka nevojë të mendosh për nesër. Nesër do të vijë vetë, pa ndihmën tënde, pa planifikimin tënd. Tani ka vetëm kjo çast, kjo frymëmarrje, kjo ngrohtësi, kjo heshtje. Dëgjoj frymëmarrjen tënde edhe një herë. Është edhe më e ngadalë tani, nuk është? Edhe më e thellë, edhe më e qetë. Fryma hyn ngadalë, dhe del edhe më ngadalë. Trupi yt di të pushoj. Ka qenë duke pushuar tër kohën, sa kohë ke lejuar. Gjumi po afrohet me hapa të butë. E ndjen? Ajo ndjesi e lehtë e errësirës ndoshta sheh diçka. Ngjyra të lehta, forma të paqarta, vende të njohura ose tërësisht të panjohura. Gjithçka është mirë. Gjithçka është i lejohem. Nuk ka asgjë të gabuar apo të frikshme aty. Ndoshta dëgjon diçka. Zërin e ujit, tingullin e gjetheve, muzikë shumë të heshtur nga larg. Edhe kjo është mirë. Edhe kjo është pjesë e rrugës drejt gjumit. Ndoshta ndjen diçka. Ngrohtësinë, lehtësinë, ndjesën e rënjes shumë të butë. Edhe ajo është mirë. Ajo rënje e ëmbël, kur trupi lirohet plotësisht dhe lë veten të bie ngadalë drejt gjumit, është një nga ndjenjat më të çmueshme të mundshme. Lejo veten të bjerë. Nuk ka asgjë që të mbaj. Nuk ka asgjë që të pengoj. Ka vetëm gjumi, i ngrohtë dhe i mirë, duke pritur. Lumi rrjedh. Edhe kur ti fle, lumi rrjedh. Edhe kur yjet zbehen para agimit, lumi vazhdon. Edhe kur bota e re fillon, lumi është aty, i njëjtë dhe i ndryshëm, i vazhdueshëm dhe i gjallë. Ka diçka qetësuese thellësisht në vazhdimsinë e lumit, se pavarësisht çfarë ndodh në jetën tënde, pavarësisht ditëve të mira dhe atyre të vështira, pavarësisht momenteve të gëzimit dhe atyre të lodhjes, ka gjëra që vazhdojnë. Dielli lind, zogjt këndojnë, uji rrjedh, toka qëndron, dhe edhe ti vazhdon. Edhe ty nesër do të jesh aty, pak më i pushuar, pak më i qetë, pak më i ri, fal kësaj nate të ëmbël dhe kësaj heshtjeje të qetë. Por tani nuk ka nevojë të mendosh për nesër. Nesër do të vijë vetë, pa ndihmën tënde, pa planifikimin tënd. Tani ka vetëm kjo çast, kjo frymëmarrje, kjo ngrohtësi, kjo heshtje. Dëgjoj frymëmarrjen tënde edhe një herë. Është edhe më e ngadalt tani, nuk është? Edhe më e thellë, edhe më e qetë. Fryma hyn ngadal, dhe del edhe më ngadal. Trupi yt di të pushoj. Ka qenë duke pushuar tër kohën, sa kohë ke lejuar. Gjumi po afrohet me hapa të butë. E ndjen? Ajo ndjesia e lehtë e errësirës, ajo ndjesia e butë si velon mbi mendjen, ajo ngrohtësi e shtuar, ato mendime që bëhen pak më të paqarta, pak më të rrjedhshme. Kjo është gjumi, i mirë dhe i shërues, duke ardhur. Mirë se vjen, gjumi i ëmbël. Pylli natën,
ka aromë tjetër. Është erë e lagur dhe freskët e tokës, aromë e kalbëzimit të gjetheve vjeshtës që ka bërë pleh. Vëmendja jote qet bie nga një perl heshtjeje te tjetra, dhe pak e pak ato perla bëhen më të mëdha, heshtjet bëhen më të gjata, zërat bëhen shumë larg, shumë të çdukëmshëm. Ajri i natës prek lehtë fytyrën tënde. Ndihet si gishtat e dikujt shumë të dashur, të butë dhe të kujdesshëm, duke të përkëdhelur lehtë ballën. Pastaj kalojnë dhe mbetet ngrohtësia e tyre. Tani imagjino se shtrihet mbi shtratin tënd, jo nëse je aty tani, por imagjino shtratin, jastëku i njohur nën kokë, mbulesën e ngrohtë mbi trup, errësira e dhomës, tingujt e njohur të shtëpisë. Gjithçka është aty, gjithçka është mirë. Ti je i sigurt dhe i mbrojtur dhe i ngrohtë. Dhe pylli dhe lumi dhe yjet dhe hëna janë ende aty, edhe kur ti fle, edhe kur ti nuk i ndjen, duke pritur qet deri të nesërmen. Mendja jote tani është si sipërfaqja e liçenit pas shiut, e qetë, e barabartë, e pasqyruar. Nuk ka val, nuk ka lëvizje, nuk ka shqetësim. Vetëm sipërfaqja e pastër e mendjes, ku pasqyrohen yjet dhe hëna dhe paqja e natës. Çdo frymëmarrje thellohet edhe pak. Çdo nxjerrje fryme largon diçka tjetër, diçka që nuk e di si ta emërtosh, por e ndjen si paksimin e peshës. Pas çdo nxjerrjeje, ndjen si bie pak më poshtë, pak më thellë në butësinë e shtratit, ose tokës, ose ëndërrimit. Kjo është ajo që quhet pushimi i vërtet, jo thjesht qëndrimi pa lëvizje, por çlirimi i vërtet, sikur lëshon kapsen e fortë të dorës dhe ndjen si muskujt shpëtojnë, si gjakut i lejohet të rrjedh lirshëm, si gjithçka shkon drejt ekuilibrit natyrshëm të vet. Trupi yt di ekuilibrin e tij, e ka ditur gjithmonë. Kur i lë hapësirën dhe kohën, ai kthehet aty vet, pa ndihmën tënde, pa kontrollin tënd. Tani ke lënë hapësirën, tani ke dhënë kohën, dhe trupi po bën punën e tij. Gjithçka është e sigurt, gjithçka është mirë. Larg mbi kodrat, diku me stufave të trasha të pyjeve, ka një burr të vjetër që rri çdo natë jashtë shtëpisë së tij të vogël guri dhe shikon yjet. Ai ka bërë kështu gjithë jetën e tij. I njeh yjet si i njeh fytyrën e fëmijëve të tij. I njeh me emra dhe me histori dhe me lagërsinë e kohës. Dhe çdo natë ai rri. Imagjino natën si oqean të madh të qetë, dhe ti je barka e vogël mbi të. Barka yt lëkundet lehtë nga valët e vogla, ritmikisht, pa shqetësim. Lëmb djarthtas pak, lëmb majtas pak, dhe secila lëkundje të sjell qetësinë e thellë. Nën barkën tënde, thellësia e oqeanit natë është e madhe dhe errët dhe e qetë. Nuk ka rrezik aty. Ka vetëm thellësi, hapësirë, qetësi. Dhe barka yt është e sigurt mbi sipërfaqe, e mbajtur nga uji, e kujdesur nga bota. Yjet mbi ty pasqyrohen edhe në ujë. Kudo ku shikon, ke yjet, lart dhe poshtë, rrotull teje, si të jesh në mes të universit. Dhe kjo ndjesi e të qenit në mes të gjithë atij dritë dhe heshtjeje është aq e ëmbël sa nuk ke fjalë. Lëkundja e barkës vazhdon, e butë dhe ritmike. Ndjen si koha ndalon. Ndjen si bota ka pushuar të rrotullohet vetëm për pak, vetëm për ty, që të kesh këtë moment perfekt heshtjeje. Pastaj koha fillon sërish, ngadalë, dhe me të fillon edhe rrjedha drejt gjumit, si rrjedha e lumit drejt detit, e pashmangshme, e butë, e natyrshme. Diku larg, mes maleve, buron kroj. Ai buron nga thellësia e tokës,
i ftohtë dhe i pastër, i kristalt si qelçi. Ka bërë rrugën e tij nëpër shtresave të gurit dhe dheut, filtruar dhe i pastruar, dhe tani del në dritë, i vogël dhe i gëzuar, si fëmia i parë i malit. Ai kroi bëhet lumëth, dhe lumëthi bëhet lum, dhe lumi rrjedh poshtë, mes gurve dhe pemëve dhe lëndinave, drejt fushave të gjëra. Uji kalon nëpër tërë këto vende, e mban diçka nga secili, pak shijen e gurit, pak aromën e pyllit, pak gjelbërimet e lëndinës. Kur arrin tek ti, ai ka gjithçka me vete. Ti mund të pish atë ujë me mendjen tënde. Imagjino shijen e tij, të ftohtë dhe të pastër, pas një gjë të shtuar, të natyrshëm si gjëja më e vjetër. Imagjino si kalon nëpër grykën tënde, i freskët, duke sjell freskinë e maleve, thellësinë e gurve, qetësinë e rrugës së gjatë. Dhe ajo freski kalon nëpër trup, drejt çdo qelize, çdo fibër, çdo këndi ku qëndron tensioni. E freskon çdo gjë, e pastron çdo gjë. Lë gjërat të qetë si guralecët e lumit pas kalimit të ujit, të lëmuar, të pastër, të qetë. Ka muzikë shumë të heshtur tani, aq të heshtur sa pothuajse nuk e dëgjon, por ndjen atë si dridh mes ajrit, si vibrimi i lehtë mbi trupin tënd. Nuk e di nga vjen, ndoshta nga pylli, Trupi yt rezonon me atë muzikë. Çdo qeliz dridhet pak, pothuajse e padukshëm, dhe dridhja është e ëmbël dhe qetësuese. Kjo është relaksimi më i thellë, kur jo vetëm muskujt, por edhe qelizat, edhe atomet e trupit, lirohen dhe lëvizin lirshëm dhe qetë. Pas malit të lartë, pas pyllit të dendur, pas fushës me lule, ekziston një kopshk i vogël i harruar. Ka qenë aty gjatë, shumë gjatë, por tani i ka lënë natyrës ta kujdes. Dhe natyra e ka pranuar detyrën me gëzim. Pemët e frutave janë rritur lirshëm, me degë të gjata dhe të lakuara, plot me fruta të pjekur. Molla e rumbullakët dhe e kuqe, dardha e gjelbër me pak ngjyrë ari, fiqet e errta dhe të ëmbla. Çdo pemë ka bërë punën e vet pa ndihmën e askujt, vetëm me diell dhe ujë dhe tokën e mirë. Bari mes pemëve është i gjatë dhe plot lule, dhe mes barave të gjata kalojnë bimë aromatike, livënda dhe trumz dhe mentnjan, duke lëshuar erën e tyre të ëmbël kur i shkel pa dashje. Kjo kopsht i harruar ka aromën e ngrohtë të frutave të pjekur dhe aromën e bimëve dhe aromën e tokës dhe tokat e gjithë historisë së kopshtit. Nëse shtrihesh aty, mes barave të gjata dhe nën pemën me mollë, mund ta shohësh qiellin nëpër degët e saj, të fragmentuar në copa shumë këndësha blu dhe jeshile. Dhe nëpër ato copa qiellit kalojnë her pas here rrejt e lehta, si anijet e bardha të qiellit, duke bërë rrugën e tyre të heshtur. Kjo kopsht i harruar është edhe ky vend i ëndrrimit mirë, jo tronditës, jo i çuditshëm. Thjesht i bukur dhe i qetë dhe i ngrohtë. Duart e tua janë shumë të qeta tani. Ndjej peshën e tyre, rëndesën e tyre të natyrshme, si ato prejnë mbi sipërfaqen poshtë tyre. Ndjej temperaturën e tyre, të ngrohtë dhe të qëndrueshme. Ndjej gjithçka nëpër gishtat tënd, ndjesi të vogla dhe të njohura të reales. Kjo ndjesi e gishtrimve mbi sipërfaqe, kjo prekje e lehtë e realitetit, të ngjesh aty. Nuk e shkuar askund. Nuk duhet shkuar askund. Je aty, i sigurt. Shiu natën ka diçka ndryshe nga shiu i ditës. Ka diçka shumë intime, sikur bota po lahet në heshtje, sikur natyra po bëj ritualet e veta të fshehta kur njeriu fle. Dhe ty të kanë ftuar rastësisht të jesh dëshmitar, dhe kjo ftuese e heshtur të bën të ndihesh privilegjuar dhe shumë i qetë.
Dëgjo tingullin e shiut dhe lëro mendjen të udhëtoj me të. Udhëto me pikën e shiut nga reja e bardhë deri te gjethja e pemës. Ndjej goditjen e butë, shpërndarjen e pikës në mira pikza shumë të vogla, rrëshqitjen e tyre poshtë faqes së gjethes, grumbullimin e tyre te bishtat e ferra, rënjen si pikë e madhe mbi tokën e lagur. Dhe toka thith. Ngadalë, plotësisht, me dëshirë. Çdo pikë shi bëhet pjesë e tokës, pastaj bëhet ujë nën toke, pastaj bëhet burim, pastaj bëhet kro, pastaj bëhet lum, pastaj shkon drejt detit, dhe nga deti avullon sërisht, dhe bëhet re, dhe nga reja bie sërisht si shi. Gjithçka kthehet, gjithçka vazhdon, gjithçka është pjesë e rrethit të madh dhe të qetë. Tani, nëse ke mbyllur syt, është mirë. Nëse i ke pothuajse mbyllur, është gjithashtu mirë. Nëse syt janë akoma pak hapur, edhe ajo është mirë. Nuk ka gjë të gabuar dhe gjë të drejtë tani. Ka vetëm çfarë është, dhe çfarë është e mirë. Frymëmarrja jote ka ritmin e vet tani, të pavarur nga kontrolli jot, të lirë dhe natyral. Trupi ka marrë drejtimin. Trupi di. Ai ka bërë këtë gjatë gjithë jetës tënde, çdo natë, pa dështuar asnjëherë. Ka frymëmarrë ndërkohë ti flije, ka rrahur zemrën, ka bërë gjithë punën e nevojshme, gjithmonë, pa pushim. Trupi yt është partner besnik. Ai të ka mbajtur gjatë gjithë ditëve, gjatë gjithë vështirësive, gjatë gjithë gëzimeve. Ka punuar pa ankuar, pa ndalur, pa kërkuar gjë përveç se pushimin e natës. Dhe ti po i jep atë pushim tani. Tani po i jep gjumin e mirë, të thellë, të shëruesit, që ai e meriton. Kjo është akti më i madh i kujdesit ndaj vetes. Gjumi. Gjumi i vërtet, i qetë, i plot. Faleminderit trupit tënd. Faleminderit frymëmarrjes. Faleminderit zemrës që vazhdon. Faleminderit gjithë sistemit të mrekullueshëm dhe kompleks të qenies sate, i cili funksionon pa resht. Dhe tani, lejo atë sistem të pushoj, lejo trupin të rikuperoj, lejo qelizat të rinovohen, lejo energjin të rimbushet. Kjo ndodh gjatë gjumit, qetë dhe pa dram, si çdo gjë e rëndësishme në natyrë. Fshati imagjinar mes maleve ka shuar dritat. Shtëpitë e gurit rrinë të heshtura nën hënën. Oxhakut nuk nxjerrin më tym, sepse zjarret janë shuar dhe familjet kanë shkuar të flenë. Ka vetëm heshtja e plot të fshatit natën, kur çdo njeri ka gjetur shtratin e vet dhe kjo qetësi fshatare, kjo heshtje e thellë e natës, kur gjithçka ka gjetur vendin e vet dhe pushon, është qetësia që ti ndjej tani brenda. Jo heshtja e zbrastësisë, por heshtja e plotësisë. Heshtja kur gjithçka është siç duhet të jetë. Maleve mbi fshat, dëborat e largëta shkëlqejnë pak nën hënë. Ato janë të bardha dhe të palëkunda, të ftohta dhe të qëndrueshme. Kanë qenë aty para fshatit dhe do t'jenë aty edhe kur fshati të ndryshojë. Ato janë memorje e natyrës, arkiva e stinëve të kaluara. Por ty nuk të intereson historia e borës sonte. Ty të intereson vetëm kjo. Qetësia, kjo paqe e thjesht, kjo frymëmarrje e ngadalt, ky gjumi që po vjen. Ka një ndërhyrje shumë të lehtë të aromës së luleve natën. Kur lulet mbyllin petalet e tyre gjatë errësirës, disa lëshojnë aromën e tyre pikërisht atëherë, natën, si dhuratë për natën. Jasemini, lavandja, trëndafilat e egër. Aroma e tyre kalon lehtë mes ajrit të natës, e padukt dhe e qiltërt. Imagjino atë aromë tani. Imagjino se ajri që merr frymë ka atë cilësi të ëmbël dhe të hollë, si parfumi i natyrës, si dhurata e padukshme e botës vegetale. Çdo frymëmarrje sjell pak nga ajo ëmbëlsi.
pak nga ajo freskia aromatike, dhe çdo frymëmarrje të sjell edhe pak paqe, pak qetësi, pak gjumë. Aroma e luleve kalon lehtë nëpër trupin tënd me çdo frymë. Kalon nëpër mushkëri, nëpër gjak, nëpër çdo pjesë, dhe kudo që kalon, lë pas diçka të ëmbël dhe të qetë, si gjurmë aromatike e paqes. Trupi yt është bërë i butë si lulja natën, i mbyllur pak, i qetë, i mbledhur në vetvete, duke ruajtur ngrohtësinë e brendshme, duke pritur mëngjesin me qetësi absolute. Lumi i rrjedh, gjithmonë ka rrjedhur, gjithmonë do të rrjedh. Ekziston ura e vjetër guri mbi lum, pak poshtë nga vendi ku ke qenë ulur. Ura ka gur të mëdhenj të vendosur me kujdes, pa laç, vetëm me logjikën e gravitetit dhe ekuilibrit. Ajo ka mbajtur peshën e njerëzve dhe kafshëve për kohë shumë gjatë dhe vazhdon të mbajë, sepse ndërtuesit e saj dinin diçka thelbësore, se gjërat e ndërtuara me durim dhe kujdes zgjasin. Nën urë, uji kalon pa u ndalur. Gurët e urës janë mbuluar me mushk jeshil dhe ngjyrë errët, mushk i lagur dhe i butë. Mund të qëndrosh aty sa të duash. Mund të kalosh nga njëra anë tek tjetra kur ti jesh gati. Por tani, qëndro në mes. Qëndro në ekuilibër. Qëndroj qetë. Mendja e natës ka strukturën e vet. Ajo nuk punon si mendja e ditës, me logjikën e saj të ashpër dhe kërkesat e saj. Mendja e natës është shumë e lirshme, si flutur që ndjek aromën, pa plan, si rryma e ujit që gjen rrugën vet. Lejo mendjen tënde të bëj atë që ditë të bëj natën. Lëri t'i lëshoj korrjet e ditës. Lëri të mos organizoj, mos planifikoj, mos analizoj. Lëri thjesht të qëndroj, si liçeni i qetë, si ajri i heshtjes. Nëse vin mendime, janë mirë. Nëse nuk vin, edhe kjo është mirë. Nuk ka gjë të gabuar. Ka vetëm rrjedhën e butë e natyrshme e mendjes drejt pushimit. Imagjino mendjen si deti qetë. Në sipërfaqe, her pas here formohet një valë e vogël, ndonjë mendim i lehtë. Ajo valë shfaqet, lëviz pak dhe pastaj shuhet. Pastaj sipërfaqja rikthehet në qetësi, pastaj valë tjetër dhe sërish qetësi. Dhe me kalimin e kohës, valët bëhen gjithnjë e më të rralla, gjithnjë e më të lehta, derisa sipërfaqja është plotësisht e qetë dhe pasqyrues si xham. Ky det i qetë i mendjes është gjumi. Kjo pasqyrimi e kënjel, kjo heshtje e plotë e mendimit, ky oqean i qetë i ndërgjegjes është gjumi i thellë dhe i shëruesit. Dhe ai po vin. Valët po bëhen shumë të rralla tani. Sipërfaqja po qetësohet, pasqyra po formohet. Agimi nuk është shumë larg, diku pas maleve, por nuk ka nxitim. Ka ende orë të gjata nate, orë të gjata qetësie dhe pushimi. Agimi do të pres. Yjet ende ndriçojnë. Hëna ka zbritur pak në horizont, por ende hedh dritën e saj argjend mbi pyll dhe fush. Insektet e natës vazhdojnë këngën e tyre monotone dhe qetësuese. Lumi rrjedh. Gjithçka vazhdon si ka vazhduar tër natën, besnikërisht dhe pa ndryshim. Dhe ti pushon. Pak herë ndodh kjo, kur era pushon plotësisht dhe pylli mban frymën dhe bota është absolutisht e heshtur. Është moment shumë i rrallë dhe shumë i çmuar. Dhe ti je aty pikërisht atëherë, pikërisht kur ndodh, si dëshmia e asaj heshtjeje absolute. Ajo heshtje e plot nuk zgjat shumë, nuk mund, edhe era duhet të lëviz, por ndërkohë që zgjat, ajo heshtje depërton thellë, si shupëz e qetë e bardhë nëpër ujë. Depërton nëpër veshët, nëpër mendjen,
në përzemrën. Dhe pastaj, nga larg, një erës shumë e lehtë fillon sërisht. Gjethet e para lëvizin, shumë larg dhe lart, pothuajse të padëgjueshme. Pastaj pak e pak, era kthehet me hapa të butë dhe pylli kthehet në lëvizjen e tij të heshtur. Kjo alternancë mes heshtjes absolute dhe lëvizjes shumë të butë është si frymëmarrja e natyrës vetë. Dhe ti frymon me të, pa e planifikuar, pa e ditur, thjesht si pjesë e ritmit të madh. Ka një tingull shumë të hershëm, shumë të largët, që mund ta dëgjosh vetëm natën, kur gjithçka tjetër hesht. Tingullin e tokës vetë. Jo si zhurmë, jo si diçka e qartë, por si vibrim shumë i ulët, nën frekuencën e zakonshme të dëgjimit, si noti bazë i botës. Ky vibrim i tokës kalon nëpër trupin tënd kur shtrihet mbi të. Është shumë i butë, pothuajse si ndjesia e rrahjes së zemrës tënde, por i jashtëm, i gjerë, i pafund. Toka rrah, edhe ajo, me ritmin e vet të madh dhe ngadalt, shumë më ngadalë se zemra jon, por shumë më e qëndrueshme. Dhe kjo rrahje e tokës, ky vibrim bazik i planetit, nën gjithçka, nën pylli dhe lumi dhe male dhe qytete dhe njerëz dhe histori, ekziston gjithmonë, si fundamenti i fundit, si nota bazë e simfonisë kozmike. Ti e ndjen pak të vibrim tani. Ndjen si trupi yt është i lidhur me tokën nëpërmjet asaj vibrimi. Ndjen si ke rënjë, si pemët, si ke ankorim të thellë dhe të qëndrueshëm. Ky ankorim të jep qetësi absolute. Nuk mund të ti, në sipërfaqen e tokës, je si pesh ku ai nën ujë tani, i qetë, i pa lëvizshëm, i zhytur në elementin tënd, pushimin. Dhe rreth teje, si uji i liçenit, rreth teje është qetësia e natës, e ftohtë dhe e pastër dhe e sigurt. Ëndrat fillojnë ndryshe për secilin. Disa fillojnë me imazhe të qarta, disa me ngjyra pa formë, disa me tinguj pa burim. Disa njerëz ëndrojnë vende që njohin, disa vende kurrë të paparë. Por të gjitha ëndrat kanë diçka të përbashkët, janë krejtësisht të tuat, të bëra nga mendja jote, si kinema private e vetë ndërgjegjes. Dhe ato ëndra, edhe ato më të çuditshmet, edhe ato pa logjik, kanë vlerën e tyre. Ato janë gjuha e natës, mënyra si mendja proceson dhe organizon dhe çlirohet. Nëse ëndëron, ka shenjë se fle mirë, se mendja jote bën punën e saj. Natën sonte, çfarëdo që ëndërosh, le të jetë mirë, le të jetë qetë. Ndoshta ëndërosh pyllin ku ke qenë gjithë natën, me lumin ti dhe yjet mbi të, dhe aromën e luleve natën. Ndoshta ëndërosh diçka tjetër fare, të papritur dhe të bukur. Ndoshta ëndërosh njerëzit e dashur, dhe vendet e njohura, dhe gëzimet e vogla të jetës. Çfarëdo që ëndërosh, lejo atë të jetë e ëmbël. Lejo ëndrat të jenë si vizita tek vendet e bukura, të qeta dhe të ngrohta dhe shumë të mirëpritura. Zëri i ujit është akoma aty, i dëgjon, lumi vazhdon, i qetë dhe i vazhdueshëm. Çdo gurgullim është e njëjtë dhe e ndryshme njëkohësisht, sepse kurrë nuk kalon i njëjti ujë dy herë mbi të njëjtin gur, por tingulli i tij mbetet gjithmonë i njohur, gjithmonë i qetë, gjithmonë ai. Kjo vazhdueshmëri e lumit është si besnikëria e natyrës ndaj teje. Natyra nuk iki. Pylli është aty kur kthehesh. Malet janë aty. Yjet janë aty. Edhe kur nuk i sheh, edhe në ditë me diell, edhe pas rere, janë aty,
shumë larg dhe shumë të qëndrueshëm. Dhe kjo qëndrueshmëri e natyrës, kjo besnikëri e botës fizike, të jep mbështetje të padukshme. Nuk jeni vetëm, jeni i mbështetur nga toka nën ty. Dhe po e bën mirë, po e bën shumë mirë. Lejo veten të krenohesh pak për këtë. Ke dhënë vetes një orë qetësie, ke lëshuar ditën, ke lejuar trupin dhe mendjen të pushojnë, ke bërë gjën e duhur. Tani vazhdo drejt gjumit, vazhdo drejt qetësisë absolute, vazhdo drejt rikuperimit të plot. Nata ka arritur thellësinë e saj. Kjo është ora kur bota është më e qetë, kur zërat e natës janë ulur, kur edhe insektet kanë ngadalsuar pak. Kjo është ora kur gjumi është më i thellë për ata që flenë, dhe kur yjet duken si shkëlqejnë pak më fort, si nëse edhe ata ndihen të çliruar nga vëmendja njerëzore. Ylli polar, i qëndrueshëm dhe besnik, qëndron mbi horizontin verior si gjithmonë. Njerëzit kanë lundruar me të, kanë gjetur rrugën me të, kanë treguar histori për të gjatë gjithë historisë njerëzore. Ai yll ka qenë dritari i heshtur i miliona njerëzve që shikuan qiellin natën, duke menduar mendimet e tyre, duke ndjerë ndjenjat e tyre, duke qenë njerëz. Dhe edhe tani, edhe ti, nën po atë yll, bën diçka shumë njerëzore dhe shumë të vjetër, pushon. Dhe kjo të lidh me të tëra ata njerëz të tjerë, të tëra ato gjenerata, të tëra ato histori. Nuk je vetëm, je pjesë e diçkaje shumë më të madhe se sa e vetja jote. Kjo mendim, ky lidhje me brezat e kaluar dhe të ardhëm, të jep ndjenjën e kontinuitetit, të qëndrueshmërisë, të sigurisë. Nuk je aksident, nuk je të rastësome, je lidhje e rëndësishme në zinxhirin e madh dhe të bukur të jetës. Shiu i largët ka pushuar tani. Qielli ka bërë i pastër kudo, dhe yjet janë akoma më të qartë, si i keni larë edhe ata me atë shi. Mund t'i shohësh duke dridhur pak, si nëse marrin frymë. Dridhja e yjeve nuk është e vërteta fizike, e di. Është atmosfera e tokës që luan me dritën e tyre kur ajo kalon nëpër shtresat e ajrit. Por pamja është e njëjtë, yjet dridhur sipas qurimet e lumit, si flakët e vogla shumë të larguara. Dhe ky dridhje i yjeve, i butë dhe i vazhdueshëm, i jep qiellit natën diçka të gjallë, diçka të ngrohtë, pavarësisht se janë kaq larg dhe kaq të ftohtë. Ka jetë atje, edhe nëse është jetë. Pemët e pyllit flen edhe ato. Jo siç flem ne, por kanë gjumin e tyre. Qarkullimi i lëngut shtërohet. Proceset ngadalsohen. Gjethet qëndrojnë të palëvizshme. Pemët natën janë të qeta si asnjëherë gjatë ditës, kur dielli i bën të punojnë, të prodhojnë, të frymarrin aktivisht. Natën, pemët thjesht janë, qëndrojnë. Rrënjët e tyre mbajnë tokën, trungu i tyre mban degët, degët mbajnë gjethet, dhe gjithçka qëndron e heshtur dhe e qetë, duke pritur agimin me durim të lashtë. Ti mund të jesh pak si pema natën, thjesht të jesh, thjesht të qëndrosh, thjesht të mbash veten, pa punuar, pa prodhuar, pa frymarrin aktivisht. Thjesht të ekzistosh, i qetë dhe i qëndrueshëm, duke pritur agimin. Ky ekzistim i qetë, kjo prania e thjesht pa veprim, është forma më e lirë e të qenit, kur nuk ke nevojë të jesh gjë tjetër veç se vetja jote, kur nuk ka pritshmëri, nuk ka detyrime, nuk ka performancë. Vetëm ti, ashtu siç je, i mjaftueshëm dhe i plot. Frymarrja jote është bërë aq e ngadalt sa fryma brenda dhe fryma jashtë duken si dy anë të njëjtës lëvizjeje shumë të butë. Nuk ka tensionin mes tyre, nuk ka pushimin e vështirë mes frymës brenda dhe jashtë, vetëm rrjedhja e qetë, si valët e ujit që vijnë dhe shkojnë pa nxitim. Zemra jote rrah ngadalë, ndjeje nëse mund, ndjenja atë rrahje të qetë e të rregullt. Çdo rrahje e zemrës dërgon gjak të pastër nëpër tërë trupin, duke ushqyer çdo qelizë,
duke mbajtur gjithçka të gjallë dhe të qetë. Ajo rrahje e zemrës, aq e thjeshtë dhe aq madhështore, vazhdon pa ndalë, gjatë gjumit, gjatë zgjimit, gjatë çdo momenti të jetës tënde. Ajo nuk kërkon asgjë nga ty, bën punën e saj qetë dhe pa ankesë, ditë pas dite, natë pas nate. Faleminderit zemrës tënde. Faleminderit atij ritmi të qetë dhe besnik. Faleminderit gjakut që rrjedh. Faleminderit frymëmarrjes. Faleminderit gjithçkaje e brenda teje që funksionon kaq mrekullueshëm dhe kaq pa bujë. Të gjithë bora e maleve të largta ndriçon pak nën hënën e ulur. Ajo dritë e bardhë dhe e ftohtë, e reflektuar nga bora, ka diçka shumë të pastër dhe të heshtur. Bora mban heshtjen mirë. Kur bie bora, heshtja bëhet fizike, e pershme, si astëk i madh i bardhë mbi botën. Por nuk bie borë tani, ka vetëm heshtja e natyrës, e natyrshme dhe e lehtë. Ka vetëm frymëmarrja e butë e botës, ka vetëm lëvizja e vogël e gjetheve, ka vetëm zëri i heshtur i ujit. Ato lumi vazhdon, ai vazhdon gjithmonë, ai ka parë bora shumë, ka parë shkrirjen e borës shumë, ka parë stinët kaloheshin dhe ktheheshin dhe kalonin sërish. Por ai vazhdon, i njëjtë në thelb, ndërkohë bota ndryshon rreth tij. Edhe ti, brenda vetes, ke diçka që vazhdon, ka diçka të qëndrueshme dhe të thellë brenda teje, si lumi, si malet, si yjet, që nuk ndryshon me kalimin e ditëve dhe shqetësimeve dhe lodhjes. Kjo thelbi i brendshëm yt qëndron, gjithmonë aty, gjithmonë i qetë, gjithmonë i tënd. Kur zgjohesh, ai thelb do të jetë aty. Kur flesh, ai qëndron, gjithmonë. Gjumi i vërtet i thellë është si deti i thellë, i errët dhe i qetë dhe i pafund, dhe mbrenda tij ka qetësia absolute, pa ëndra, pa mendime, pa njenja, vetëm qetësia e pastër e rigjenerimit. Disa njerëz arrin atje dhe kthehen të freskuar plotësisht, si nëse kanë pirë nga burimi i thellë i energjisë. Ky gjumi i thellë, pa ëndra, kur mendja është absolutisht e heshtur, është gjumi më shërues. Dhe ti mund të arrish atë gjumë sonte. Ke bërë tërë rrugën, ke lëshuar trupin, ke qetësuar mendjen, ke lejuar frymëmarrjen të ngadalsohet, ke lëshuar shqetësimet dhe tensionin dhe planifikimet. Tani mbetet vetëm hapi i fundit, lëshimi i fundit. Ai lëshimi heshtur, kur edhe ndjesia e vetë të qetë. Dhe ti fle me frymëmarrje të qetë dhe të thellë. Fle me trupin e rëndë dhe të qetë. Fle me mendjen të larguar nga shqetësimet dhe të çliruar nga lodhja. Fle ashtu si meritosh, thellë dhe mirë dhe plotësisht. Pylli është aty, lumi është aty, yjet janë aty, hëna është aty, dhe ti je aty, i mbrojtur nga tërë kjo, i mbajtur nga toka, i mbuluar nga qielli, i lidhur me çdo gjë të gjallë që pushon sonte. Natën të mirë, pushoni mirë, gjumi i ëmbël vije të mbush. Nata vazhdon, e heshtur dhe e thellë. Ora kalon si rrjedhja e ujit, ngadalë dhe pa bujë. Hëna ka zbritur në horizont, e zbehet pak, por ende ndriçon pak. Pylli mbetet i heshtur, lumi rrjedh. Dhe ky rrjedhje e lumit, kjo këngë e heshtur e ujit, vazhdon të mbushe errësirën me tingullin e vet, të barabartë dhe konstant, si frymëmarrje e botës, si ritmi bazë i çdo gjëje.
Dëgjo atë tingull edhe tani, edhe nëse je pothuajse duke fjetur, edhe nëse veshët e tua kanë filluar të largësohen. Ai tingull do të jetë aty deri gdhimi. Ai tingull do të jetë aty edhe nesër, edhe pas nesër. Ai vazhdon edhe kur ti nuk e dëgjon. Kjo vazhdimsi e ujit, kjo besnikëri e natyrës, është mbështetja jote e heshtur. Ndaj kur nuk je vetëm, edhe kur ndihesh i vetmuar, edhe kur dita ka qenë e vështirë. Ka gjithmonë diçka që vazhdon, diçka që rrjedh, diçka që ekziston qetë dhe besnikërisht pavarësisht çdo gjëje tjetër. Mbahu tek ajo ndjenjë, mbahu tek ajo mbështetje e heshtur e natyrës. Lejo atë të të shoqërojë drejt gjumit. Imagjino se sheh pyllin nga lart, nga shumë lart, si zogu i madh që fluturon natën. Sheh tër pemët, si dange errët dhe e dendur, me ato hapësirat e lehta ku liqenet dhe lëndinat shkëlqejnë pak nga hëna. Sheh lumin si vi argjendi me spemëve, të gërshetuar me smaleve. Sheh fushën me lule, tani të mbyllura dhe të qeta, si fëmijë që flen. Dhe diku mes tërë kësaj, i vogël dhe i qetë, sheh veten duke pushuar. Nga kjo lartësi, sheh se sa i vogël jeni. Aroma e largët e diçkaje shumë të ëmbël. Ujë i pastër dhe i ftohtë dhe i lirë, pa ngjyrë dhe pa shije, por me praninë e vet të qartë. Tërë këto aroma bashk bëjnë aromën e natës në pyll. Arome vjetër dhe e re njëkohësisht, e njohur dhe gjithmonë e re. E pa magjistrueshme, e pa shkrueshme, por e ndjeshme plotësisht kur je aty. Dhe ti je aty, edhe me sy të mbyllur, edhe pothuajse duke fjetur. Shqisat tua janë akoma pak të hapura, duke marrë botën ngadalë dhe qetë. Pastaj, edhe ato do të mbyllen, edhe ato do të pushojnë, edhe ato do të kenë gjumin e tyre. Ëndra e parë mund të jetë shumë e qetë, ndoshta ngjyrë, blu i thellë i qiellit, jeshile e pyllit, argjendi lumit, ndoshta forma, val, deg, yje, ndoshta tinguj, ujë, era, kënga e hershme e ndonjë zogu shumë larg. Ato ngjyra dhe forma dhe tinguj nuk kanë nevojë të kenë kuptim logjik, nuk kanë nevojë të bëjnë histori koherente. Mund të jenë thjesht imazhe të lira, si piktura abstrakte të bëra nga mendja jote ndërkohë pushon. Lejo ato imazhe të vinë dhe të shkojnë. Mos i kap, mos u përpiq t'i mbash. Thjesht lejo t'i shohësh, si shikon ret duke kaluar, me qetësi dhe kënaqësi, pa nxitim, pa ankth. Ato imazhe janë tonat, janë dhurata e natës, janë mënyra e mendjes për të eksploruar dhe për të çliruar dhe për të ndërtuar. Janë bukuria e brendshme të çdo njeriu, ajo bukuri e fshehur që nuk e shohim gjatë ditës, por që ekziston gjithmonë. Lumi largëson të gjitha gjërat e panevojshme. Rrjedh mbi to, rrotull tyre, i zbeh me kalimin e vazhdueshëm të ujit. Gurët e mëdhenj bëhen guralec, guralecët bëhen rër, rëra bëhen pluhur i ëmbël në ujë. Gjithçka e forta bëhet e butë me kohën dhe me durim. Edhe mendimet e fortë, vetëm lumi, i palodhe dhe gjithmonë zgjuar, vazhdon. Por edhe ai ka ulur pak tonin,
si nëse di se tani nuk duhet shqetësohet kush, si nëse di se është ndërmjet dorëzan t'i mbaj botën kompani, ndërkohë të gjithë flenë. Dhe ti fle nën kujdesit e ti të heshtur, ti fle nën kujdesin e pyllit dhe maleve dhe yjeve, ti fle i mbrojtur nga natyra e madhe e qetë. Gjithçka është mirë, gjithçka është shumë mirë. Kjo qetësi që ke ndjerë sonte, kjo paqe e thellë, kjo heshtje e mirë, nuk do të humbas kur të zgjohesh. Ajo do të qëndroj pak, si ngjyra e ëndërimit, kur syt hapin herën e parë në mëngjes dhe bota duket pak si mjegull e bukur. Ajo ngjyra e qetësisë do të shoqëroj pak në mëngjes, do të zbus edhe pak minutat e para të ditës, do të kujtoj se ke mundësinë të jesh i qetë, gjithmonë, nëse zgjedh. Dhe pavarësisht çfarë sjell dita, pavarësisht çfarë ndodh, ky vend i brendshëm i qetësisë, pylli dhe lumi dhe yjet, do të jenë gjithmonë aty. Mund t'i kthehesh sa herë ke nevojë, me një frymëmarrje të thellë, me syrin e mbyllur për një moment, me minutat e pushimit, kur gjithçka është shumë. Dhe ndosi ky vend brenda teje, është i yt, ke nevojë ai. Hëna ka ulur pothuajse të plot tani, duke u fshehur pas maleve, para se të zhduket, hedh ngjyrën e saj të fundit mbi pyll, ngjyrë bakri dhe ari i zbet, si agim shumë i hershëm, por akoma natë. Kjo ngjyrë kanon shpejt, vetëm disa minuta, dhe pastaj errësira kthehet, pak më e thellë se para. Por errësira pas hënës nuk është errësirë e keqe, është errësirë e plot e natës, errësirë ku gjumi është më i thellë, ku pushimi është më absolut. Yjet duke munguar dritën konkurruese të hënës, shkëlqejnë pak më fort, dhe rruga e qumshtit, ajo brezi bardh i qiellit, bëhet pak më e dukshme. Shih atë brez yjor nëse mund, nëse imagjinon. Miliona yje të grumbulluar, kaq shumë sa bashk bëjnë dritën e zbeht si mjegull, si ngjyrë e bardhë e hollë në përqiell. Është galaktika jone parë nga brenda, kjo pamje e mrekullueshme dhe e heshtur. Dhe ti je pike shumë e vogël në atë rrugë yjore, por je pjesë e saj, dhe kjo pjesëmarrje të bën të madh njëkohësisht. Zëri i lumit ka ndryshuar. Lejo atë shpërbërim. Lejo kufit të bëhen të hollë. Lejo botën e jashtme dhe të brendshme të shkrihen ngadalë, si dy ujëra që bashkohen, si dy ngjyra që pikturistët i ngjyejnë njëra tek tjetra, derisa nuk dallosh ku mbaron njëra dhe fillon tjetra. Kjo shkrirje është e bukur. Kjo shkrirje është gjumi. Dëgjoni frymëmarrjen tuaj edhe një herë, vetëm një herë tjetër, me vëmendje të plot. Hyrja e frymës, ajri i ftohtë dhe i pastër duke hyrë ngadalë, duke mbushur mushkërit, duke u ngrohur brenda, duke arritur çdo cep. Ndalen e vogël mes frymës brenda dhe jashtë. Moment shumë i qetë, moment baraspesha, moment ku koha duket sikur ndalon pak. Dalja e frymës, ajri i ngrohtë duke dalë ngadalë, duke marrë me vete pak nga lodhja, pak nga tensioni, duke u kthyer tek ajri i madh rrotull. Dhe pastaj ndalen tjetër, pak më i gjatë, para frymës tjetër. Moment i plot heshtjeje, moment i plot pushimi, moment ku trupi nuk ka asgjë të bëj, veç të jetë. Ky moment mes frymëmarrjeve, ky hapësirë e vogël qetësie, është momenti i gjumit brenda zgjimit. Çdo frymëmarrje mbart atë moment të vogël, dhe me kalimin e natës, ato momente bëhen pak gjatë, pak më gjatë, derisa shkrihen në gjumë. Ka njerëz tani, në tërë botën, që bëjnë pikërisht çfarë bën ti. Pushojnë. Janë miliona, 10 miliona, 100 miliona njerëzish të shtrirë,
të mbyllur syt, duke dhënë vetes pushimin e natës. Ke kompani sonte, edhe pa e ditur. Ke kompani të madhe dhe të heshtur. Tër njerëzimi që fle, i shpërndar mbi tër planetin, i shtrirë nën qatit e tyre dhe nën qiejt e tyre, duke marrë pushimin e nevojshëm. Dhe kjo heshtje globale, kjo paqe e gjerë e natës kur kaq shumë njerëz pushojnë njëkohësisht, ka ndjenjën e solidaritetit të madh dhe të qetë. Nuk jemi kundër njëri tjetrit natën. Natën jemi të gjithë bashk, në pushim, në rigjenerim, në gjumë. Por tani nuk mendon për agimin. Tani ka vetëm nata, e gjatë dhe e mirë, dhe gjumi i thellë, dhe lumi i heshtur, dhe yjet mbi pyll. Ekziston një fjalë shqipe shumë e bukur, prehje. Nuk është thjesht pushim. Ka brenda diçka shumë të thellë, çlirimin, rehatimin e plot, lëshimin e barës. Prehje është kur trupi dhe shpirti gjejnë njëkohësisht qetësinë e tyre. Ti ke prehje sonte. Je duke ndjer prehjen e vërtet. Jo vetëm mungesën e lëvizjes, por praninë e qetësisë. Kjo prehje e plot është dhuratë e çmuar dhe ke dhënë vetes atë dhuratë sonte. Ndaje pak nga ajo prehje me kujtdo tjetër që mund ta ndjesh. Me njerëzit e dashur kur t'i shohësh nesër, me veten tënde kur të zgjohesh, me botën, thjesht duke qenë person pak më i qetë dhe pak më i butë. Prehja rritet kur ndahet, nuk zvoglohet, nuk konsumohet. Kur i jep qetësi të tjerëve, kthe pak dy fishin të tij. Pylli ka aromë të re tani, në thellësi të natës. Nuk e di si ta shpjegosh, por ka diçka që ndryshon mes mesnate dhe agimit të hershëm. Një ndryshim i hollë në erën, si nëse natyra ka ndruar tonin, si nëse diçka e re po fillon, edhe pse ende nuk duket. Kjo aromë e re dhe e njëkohshme e vjetër ka diçka të ëmbël dhe pak të lagur, si bari i natës me vesa, si gjetet e para të mëngjezit para se dielli t'i thajë. Ka potencialin e agimit brenda, edhe pse agimi është akoma larg. Trupi yt e ndjen atë aromë dhe di diçka pa fjalë, se gjithçka do të jetë mirë, se mëngjezi do të vijë, se fryma do të vijojë, se zemra do të rrahë, se do të zgjohesh i rinovuar dhe i qetë. Kjo njohuri e thellë dhe pa fjalë, kjo besimi brëndësh instiktiv, e lë trupin të lëshojë shqetësimin e fundit. Gjithçka do të jetë mirë. Gjithmonë ka qenë mirë në thelb. Gjithmonë do të jetë. 7 liçenet e maleve të larta, ato ujëra të fshehur me zgurve dhe borës, flen në qiellin e yjeve. Uji i tyre i ftohtë dhe i kthjellët pasqyron yjet kaq qartë sa duken si vruma të vogla nëpër sipërfaqe, si nëse mund të shihni nëpër ujin deri tek anën tjetër e qiellit. Ato liçene nuk ka vizituar shumë kush. Janë shumë lart dhe shumë të largta. Janë vetëm çdo gjethe e pyllit ka dal nga fare vogël. Ajo far ra dikur mbi tokë. U mbulua pak nga pluhuri dhe gjethet e vjetra dhe priti. Priti shiun e parë, priti ngrohtësinë e parë, priti momentin e duhur. Dhe pastaj, nga gal, shumë ngadalë, nxori rrënjën e parë, të hollë si fije, nëpër tokën e errët. Rrënja zbriti thellë, duke ndjekur lagështim, duke gjetur mineralet, duke ndërtuar lidhjen me tokën. Dhe mbi tokë, fidani i parë nxori kokën, 2 gjethe shumë të vogla dhe të buta, të frikshme pak nga era, por të vendosur të qëndrojnë. Dhe vitet kaluan, fidani u bë pemës, pemëza u bë pemë, dhe pemë u bë e madhe, me trup të trash dhe deg të gjera, dhe gjethe të shumta. Tani e di që ka qenë aty gjatë dhe ndihet e sigurt dhe e qëndrueshme, sepse rrënjët e saj
janë thellë dhe të forta. Ti je si ajo pemë, ke rënjë që nuk shihen, por janë shumë të forta. Ke historinë tënde, mësimet tua, dashuritë tua, ku të kanë bërë ty. Ato rënjë mbajnë, gjithmonë mbajnë. Lumi ka zërin e tij edhe natën, edhe kur nuk ka kush ta dëgjojë. Kjo është bukuria e natyrës, se nuk përformon, nuk bën gjëra për ne. Bën gjërat sepse kështu është, sepse kjo është natyra e saj, pa audiencë, pa miratim, pa nevojë për vlerësim. Lumi rrjedh sepse rrjedha është natyra e ujit. Pema rritet sepse rritja është natyra e pemës. Yjet ndriçojnë sepse ndriçimi është natyra e tyre. Çdo gjë bën atë që është, plotësisht dhe pa hezitim. Edhe ti ke natyrën tënde. Edhe ti kur lejohet të jesh plotësisht vetja, kur nuk ka presion dhe pritshmëri dhe gjykim, bën atë gjë që është natyra jote. Qetësia, butësia, kureshtja, dashuria, dëshira për mirë. Kjo natyrë e vërtet jote, kjo thelbi i pastër, është aty edhe natën, është aty edhe tani, ndërkohë flesh. Nuk fle, nuk qetëso, nuk ka asnjë gjë tjetër. Nuk ka nevojë për asnjë gjë tjetër. Ka vetëm kjo. Qetësia e plot. Frymëmarrja e ngadalt, gjumi i thellë. Gjumë të ëmbël, pushoni mirë, natën e mirë. Lumi do të rrjedh derisa të zgjohesh. Yjet do të jenë aty, pylli do të pres. Dhe kur të hapësh syt nesër, bota do të jetë e freskët, e re dhe e gatshme. Dhe ti do të jesh i rinovuar dhe i pushuar dhe i qetë. Por tani ka vetëm gjumi. Gjumi i thellë, gjumi mirë, gjumi i ëmbël. Natën e mirë.